Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Muhammed ibn Abdillahil mebusi rahmetelil alemin ve ala alihi ve sahbihi ve men istenne bi sünnetihi ila yevmiddin. Allahun azze ve celle falendrojm për ti falë dhe ndihmë kërkojm, salavatet dhe selamet i dërgojm Muhammedit sallallahu alaihi ve sellem, familjes së tij të ndershme, shokëve të tij fisnik dhe gjithë pasuesve të rrugës së tij deri në ditën e gjykimit. Para se më anis deset, koha nuk është mirë si duket jashtë, me vakt ecni para. Hesin lirën e xhamin mas në tjetë më e lirë, ose udhën s'paku lirojnë për midisi. Sot kemi një mesazh që ka të bëjë me kërkimin e diturisë. Dhe parashtrohet pyetja se çfarë lidhje ka Ramazani me kërkimin e diturisë? Me shkencën, me arsimimin, me zhvillimin, me edukimin. Ramazani i ka matjet e veta multidimensionale, në kënde të ndryshme. Dhe her pas heri na mendojmë se Ramazani nuk kupton vetëm ibadet, dhe këtë fjalë ibadet e përkufizojmë vetëm me faljet e namazit. Themi që Ramazani ka lloj-lloj shmëri të ibadeteve. Ka ibadete me ngjyra të ndryshme, me forma të ndryshme. Për këtë çka thot Allahu Azza wa Jall, "Shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran." Thot muaj i Ramazanit në cilin ka zbrit Kur'ani. Kur'ani me cëtën fjallë zbriti? Allah vazogjel e zgjodhi muajin e bekum të Ramazanit që ta zbrit Kur'ani dhe e zgjodhi ajetin e parë që tjetë në Kur'an fjalla i kre leza. Pra fjalla leza ka zbrit në Ramazan. Edhe në Ramazan ku inna enzelnahu fi lejletin kader. Allah vazogjel në suretul kader kallëzon se ka zbrit Kur'anin në muajin e Ramazanit në natën e kadrit, në shpellën Hira me ajetin Ikra. Kështu filloi shpëtimi, kështu filloi ndryshimi i njerëzimit me fjalën lexo, duke lexu, duke mësu, duke arsimu, duke eduku. Hudallin nasi wa bayyinatin min al-huda wal-furqan. Kur'ani Ramazani është udhëzim për njerëzit. Pësa është të udhëzim për njerëzit? Kur udhëzon njerëzit më shumë? Të udhëzon Ramazan. Desha pos deshte, gjdo kujt, imani i vetë janë ngacmon zemrën, e ndin një farë dashurie, dhe ndin një farë përgjëtësien dhe këti mujtë bekum. Por edhe terbija, edukata ndryshon në Ramazan. Edhe terbija, edhe edukata ndryshon në Ramazan. Dhe ne, ndalimi të pika e kërkimit të diturisë në Ramazan, që na gjatë mujt bekum, gjatë këti mujt të mësojmë dinin e Zotit, të shfridzem si një sezon, si një stin, ku na do të do të mësojmë dinin Allahot Azzavajal. Sepse nuk është e rastishme që fjala ikre me zbrit në Ramazan, dhe nuk është e rastishme që njerëzit më shumë të meselet dinit mësojnë mujt e bekum të Ramazanit. Meselet të ndryshme, të ibadeteve të ndryshme, të sferave të ndryshme, të lëmive të ndryshme, mësohen në muajin e bekum të Ramazanit, sepse besimtari me iman dhe me veprat mira është më i përgatitur që ta ushqen shpirtin e tij me ilm dhe dituri, që ta ngrit vetveten me dituri. Dhe Allahu Azza wa Jall i ka ngrit dhe i ka veçuar njerëzit të cilët kanë dituri. Dhe kjo ngritje tek ne duhet ndodhet në muajin e bekum të Ramazanit, që gjatë kësoj stine të bekume na të fillojmë të mësojmë dinin Allahot Azza wa Jall. Nuk është rastishme që dietarë thonë se Ramazani është muaj i diturisë. Kjo është një këndvështrim që erë paseri na e lomë më shpine dhe e asgjësojmë. Nuk kemi në gjendje me kuptu në formë të mirëfilt se Ramazani është muaj i diturisë, sepse Allahot Azza wa Jall edhe diturinë e ka obligu mund këtë muaj me ajetin e parë që ka zbrit në këtë muaj. Ajeti i parë i këtij Kur'ani, shpallja e parë i këtij Kur'ani, i këtij shpëtimi është me ajetin Ikra lexo. Avancohu, hec përpara, mëso. Edukohu, ngrito në lëmit dhe shkencat e ndryshme.
të cilët janë të dobishme dhe ndobinë e njerëzimit. Të cilët janë të dobishme dhe ndobinë e njerëzimit. Çdo shkencë e cila është e dobishme dhe ndobinë e njerëzimit është shkencë të cilën na duhet ta mësojmë. Shkencë të cilën na duhet ta kultivojmë mesin tonë dhe ta nxisim njëri tjetrin që të jemi më të ngritur në aspektin shkencor dhe sidomos në sferën edukative arsimore. Ditëve të fundit jemi duke u ballafaquar me një realitet të estë. Me një realitet të estë, i cili realitet ndë lidhet ngusht me shkollat e tona. Lidhet ngusht me arsimimin ton të djemve dhe bijave tona. Me regjistrimin, me afatin e parë që ishte për të regjistru në shkollat e mesme, është fakt që shumica e nxënësve të cilët kanë kryer shkollën fillore, kanë dorëzu dokumentacionin e nevojshëm për të regjistru në shkollë të mesme. Ballafaqohemi me një fakt tjetër. Na, edhe pse her pas heri dimë mi kritiku profesorët edhe arsimtarët, sepse na jemi bashkë me ata edhe na jemi profesorë dhe arsimtarët dikund. Na jemi me një udhë. Dhe kur e kritikojmë njëri tjetrin, se kritikojmë pse e urrejmë, e kritikojmë pse e dojmë dhe kemi qef me pa më mirë. Këtu në këtë rast e kallëzojmë një derdhë të lashe që e kanë profesorët e tonë, arsimtarët e tonë, shkaku i gabimit të baballarëve dhe nxënësve tonë. Dhe në konsultim me ata është vërejt një dukuri negative. Çfarë është ajo dukuria negative? Nxënësit i dorëzojnë dokumentet e nevojshme për të pranuar shkollën të mesme. Dhe na si shqiptarë, si e kina merak, ja këtë gjimnaz shkojna, ja këtë me mjekësi. Nuk kina midis. Ja këtë shkojna në gjimnaz, ja këtë shkojnë mjekësi, ja këtë pikmi me sezon dë njerë në ekonomi. Kumë betën në mitë tjera, kumë betën shkollat që janë dëtët, shkollat e zanatit, shkollat e profileve të ndryshme, neve asë nadun arkitekt, asë nadun inxinjer, asë në duhen teknolog, asë në duhen profesionalist në lëmin e gastronomis, në duhen. Asë në duhen roba qeps, student tekstilin, në duhen. Edhe që ka ndodhë, në herë pasiri bavalartë, fatkecisht, një ondër që s'kemi mujtë me realizu kër jemi konë të voglin atëherë, se kemi pasë qëtë me shku në mjekësi, s'kemi mujtë që ta djallin do me bo mjek, me qdo kushtë. Themi kjo është gabim. Themi kjo është gabim. Porse, çka do të më bëj, do të më nda përgjithësit. Edhe realiteti çka ndodh? Shkojnë nxënësit, i dorëzojnë dokumentat dhe një pjesë të cilët janë me tresh apo me dysh. Me tresh apo me dysh, natyrisht që nuk pranon mjekësi. Zotën, edhe një nxënës që është me dysh, është haram me pranon mjekësi. Sepse ai çon te vorrët, tmit. S'është për mjekaj. Ajo është për lëmi tjera, sepse i shkon do të shtaj kohë mundsi, i shkon diçka për dorë tjetër dhe duhet me axhet vendin e vet. Dhe mbi 600 nxënës tonë, 7 e kanë afatin frikë që këto ditë, mos gaboj me data se harova, e kanë afatin e dorëzimit dytë. Dhe që ka ndodhë? Mbi 600 nxënës tonë shkojnë dhe, ndoshta ka mundësi me nëndodhë kjo, shkojnë dhe i dorëzojnë dokumentet në përshkollat e Maqedonëve. Veca mu punësu me këta 600 nxënës, mbi 100 arsimtarë dhe profesor shqiptarë, ata shkojnë dhe i japin bukë arsimtarëve dhe profesorëve Maqedonë. Edhe që është maj keqa, nuk mësojnë sa duhet, sepse ata Maqedonët në edhim fort mirë sa kujdesën për shqiptartë. Balë ma politikë, edhim në këtë mabet. Në edhim këtë mabet. Nëse donë me ndihmu zulumin dhe zurumqarin, që e djallin tonë të mësojnë maqedonisht. Ame nëse donë me koni drejt, ani se djallin të është me tresh, që e ndë një shkollë zanatit. Në të punëson djemë të tonë, profesor të tonë të cëtë janë pa punë. Sa ata janë profesionali dhe nëse na nuk e shtojmë numrin e nxënësve në përshkollat e shqiptarëve, nuk ka punësi me shqiptarë. Profesorët e tonë, që janë djemë të juve dhe vlazit e tonë, kanë me metë për çdo erë pa punë, të e vazhdu jetën me ketë filozofi. Adeve në shkojnë në gjimnazë, më su më interesonë a Shqipa Macedonishë, jo, qojnë ndë një zanat tjetër, ndë një shkollë tjetër, ama në gjunë Shqipe ku kanë me ligjeru profesorët e tonë. Dhe kështu në këtë formë na kina me ndihmu njëri tjetrin dhe kina me formu arsimim më kualitativ edhe më të mirë. Allah koftrazi, askush,
Askush djalin e vetë të mos se qoje me mësu në shkollat e Macedonve. Qartë shqip e kam këtë lafë. Në shkollat e Macedonve jo mi që djemë të tonë. Na i kemi shkollat në gjuhën shqipe. Kemi profesor shqiptar të cët janë profesional dhe punën e vetë din me bo 100 herë më mirë sa ato Macedon. Na e dim se çfarë morali kanë ata dhe çfarë tërbije kanë ata. Macedon të kanë për qëllim. Dhe një djali jonë që shkon me mësu në shkollat e Atinëve, e dim se çfarë morali dhe çfarë tërbije kanë me marë. A për arsimim të adini se i s'kanë me marë, se aji se ka gajle për djalin tonë dhe djalin temë. Me pas pas ato gajle për djemë të tonë, nëse kishmi pas halin kështo. Për kështë shak, hajde të vetë disomi nuk është vonë. Djemët, vajzat, ti qojni në përshkollat e mesme, ku janë shkollat të shqiptarve, ku ligjeren shqiptar, profesor apo profesoresha. Të organizomi edhe 600 dzonësit e tonë të mosu aqojmë dorën e tymve, pasë të qojmë në dorën e vlaznive tonë, profesorve tonë, të cilët kanë emanet me arsimu dhe me eduku gjeneratën treton. Allah koftë razi dhe këtë mesash dhe isha mirë dhe qartë dhe ashiqare të ja thamë së cilit prej nash. Oshë përgjëtsie jeme së bashko me dashamirët e ton dhe jaronat e ton profesor që i dëmë dhe respektojmë shumë. Lusë Allah unë azvegjel që profesor të ton t'i runë, t'i nderon, t'i ngritë në deregje, t'i shpërblem për mundin dhe sakrifikimin që e bëjnë dhe në zonëzve ton t'i e për suksese në arsimimin dhe edukimin e vazhdueshëm. E kullu kauli hadha wa astaghfirullahi li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.